Anyway, Chris Miller already. Mm-hmm. You don't need to invest with someone else. Anyone like to invest? He's ready to do it. Mm-hmm. What we talk about yesterday, he's happy to do it. Mm-hmm. When he brings today us here just to prove us, mm-hmm. because the government is, he worked with government. Yeah. It's nothing, anything going shortcut on mm-hmm. behind the back. No. Mm-hmm. Face by face, white and black, you know. Mm-hmm. This is the white, this is the, that's it, this is the reason. Mm-hmm. And, thank you very much, Bashkin, for you find time for us. I know it's busy or the snow. Me worrying about the roads, you know. Like governor said now, me scared about the road to come in, you know. Yeah, yeah. He said yesterday we've been informed you're coming here today. Thank you. You find time for here. The snow in the coast is all the time. You cannot be in time. We made appointment of thanks God me reach in time. Para se të kap check tu unë se më tha bashkimi që jeni interesuar për turizmin malor, kam qenë sekretar i përgjithshëm i Ministrisë së Turizmit për ja 3 vjet, okay. Për informacion. On he said thank you when you like to invest anything about the tourism here. He's been minister of the tourism malor. Wow. Për 3 vjet. For 3 years he's been already there. Sekretar i përgjithshëm connection, he knows about how to make in, you know, just need to invest. Paga shumë kuksit dhije, dhe mëndë që pika më të fort ka energji. Kuks, the first one that meet energy, with all the hidrocentra, the first in Albania. Kemi disa investitor të huaj, italian, german, anglez, australian, që janë prezent. Qofë në fushën e minjerave, qofë fushën e mineralve, qofë fushën e energjis. They have someone from Italia, from England, from Australia, Austria, everyone like to invest. They are already here investing. Yeah, well, just you need to find about the real investor, because someone just said yes and I'm taking time. Yeah, yeah. There is no time to do it. Këtë jeni prezent Shqipëria, po është e parë që vini, po para shumë kjo është, rëvën e mi hapë për të dhe pyti e gjithë dhe që në kjo. You are just coming for the first time, but I've been with William before out, before 6 months we've been here. We've not been in Kuk, we've been in Tirana. If you have questions or something, you can ask. Zonja mbu se e kapatë është dobro. In the first place, in the first time. Where is the bar, man? Yeah, we can get coffee. To have coffee, sure. Replica. Replica. Bali and. Bali, no, we have personal here. Okay, he's we can call. Let's call now. The bar, maybe? The bar. Sorry, it's okay, it's okay, don't worry. It's okay, no problem. It's no problem. Çfarë mund bëj për ju? Për çfarë jeni të interesuar? Çfarë pyetje mund të keni? Po jam i interesuar what we can do. Jam në dispozicion të ushqetoj dhe të informoj për gjithçka. He said I can tell you anything you need. You just tell what you like from him. He's the one who can give you everything. You don't need to go to someone else. Like me being in Congo. Like me being in Congo. Straight me. Nisanet, the Prime Minister. Like we made a Kabila's family, exactly the same thing is here. It's not top of the him here. No one is top of the him. This is the connection us, but he's the top one. He's the main governor. He's the governor. That's it. Boris Johnson. Yeah, exactly. Any question? Any question, William? Yeah, thank you very much, first of all, for welcoming us. I'm very, very brilliant. I think we can see with our own eyes. That I mean, we are dealing with the highest authority in the land. Exactly, the autoritet më të lartë të lokalit. And I mean, business is about connection. Business. And the people in Congo are also on the highest level. Edhe lidhja është me njerëzit më të lartë të Kongos. Up to include the president's family, and people very close to the president, like the senator. And when I will put a report to him, he will know exactly that. I mean, these are the people you want to trust and invest his money. Once again, thank you very much for this occasion. And we've taken many details and
from Mr. Baskin yesterday in his office. Yeah. And we will go and visit what is already done. That will be an evidence that we've been here, we've seen it, and what I'd like to say is there are many people who got money in Congo, in the government. Years gone far in Congo. They don't want to invest anymore in Europe, like England and America or other countries, because the percentage and there are so many regulations that can reduce their profit. So I mean, looking at this side of East Europe, there is so many opportunities to invest and get something back. So I mean, the senator, I've seen him with Bedri. We were with him in Belgium. We were with him in Congo. And I mean, he spoke to Bedri face to face, and he knows East Europe because he used to work in Switzerland for many years with Albanian and Kosovo as a lawyer. So he's got that. He knows. Po ajo kon avokat e ko, i ka 200 e dishka avokat a punojnë për tonë. Po ajo ka di vishë me shqiptar Shqipnisë të Zovës, po i kishin dorë qashin fjallë, me këtë që jam i Kosovës, a ko mu si të ti marrë në Kongo. Sunës a tell him, I told him I'm from Kosovo, and he said straight away to Charlie, tell better come in Belgium. For me being straight, take the car, being in Belgium, I'm meeting with him. After I said, can you come in Kongo? I said, okay, let's come. Me go there. This is the name is a full chat to us. Now the next meeting with him, we'll organize it with Mr. Baskin. To meet up in Europe. Then both of them will speak about percentages and the money. When you gonna visit Hydrocentral and the area, I'm not sure you're gonna be surprised And there was his work with him is one of the most serious companies, Italian company, which has been invested in that area. E përmenda çfarë turizmi malor, sepse edhe në mbledhje fundi këshit bashkiak ne kemi ulë deri në 50% taksa për ata që janë të interesuar për investimin në turizëm malor. This is a good I did say about the tourism, malor tourism, the like the ski tourism and we did they had a meeting with the merger of cooks with all the they did declare the tax of 50%. So if it was like £1 they're gonna pay 50 p tax now. Or 50% less the tax now. And we have one of the main roads that has been built for cooks is a village called Shistavec up to the north. Dhe Kuksi ka një pozicion geografike shumë mirë dhe po përfiton shumë edhe nga cross border dhe nga cross border që kemi very good geographic map which is strategic point which is nga fondet bashkisë evropiane the EU investment pasi jemi vend si thua kufitar me Maqedoninë dhe me Kosovën dhe kjo është edhe një arsye që ja on the board with Macedonia and Kosovo. Bashkimi ka disa plane të mira për turizmin malor në lidhje edhe me korabin. Nuk informoj se some plans about the tourism yesterday. Para një javë bashkia Kuksi me Ministrinë e Urbanizimit, me Ministrinë kryesore që ka sot qeveria, kemi bërë një njoftim në Financial Times edhe kemi një kompani shumë serioze që po merr me planin e ri të rregullimit. Last week we had a meeting and we informed the
New York Times, which they have some very good interest business plan to invest in the area. Edhe pas e këti plani të rregullus, do të na mundsoj që shumë investor të jenë të orientuar se çfarë duhet bëjnë, çfarë mund të bëjnë, edhe të keni një dokument serioz. After the plan is ready to be finished, they are starting the plan. So urbanistic plan. The master plan after they be waiting for many investors. Jemi në një fazë të mirë, ne si bashki jemi në një fazë të mirë për edhe një hap i drejt zhvillimit më të shumë të vend. We have a very good you can say like perspective the future. Zona përgjithsisht është e varfër. Zona is not very good. E varfër që të përthet qytetarët, kurse burimet një zonë natyrore ka shumë pasur. The government never invests in books. E pukës ka ndodhë disa dëshimë shumë bajsë, përse kjo rruga që këni ardhë njësot, dikur bëhesh për 7 orë. And in Cooks we have a big change, because the motorway which you can, before you used to come for 7 hours, now we come for 1 hour, 1 hour. Që që dhe është investu në makro, jo në mikro, dhe qytetarët për moment nuk e kanë ndje shumë. Po kjo jo për fajt, ndërështë të qeverisës e të bashkisës, se nuk është e letë për investosh sa më shpejt të shkojë te qytetari. Would have wanted to invest on the main projects, not on the sides of the like of the city. Edhe rruga që është ishte vetë, përshëm është 28 milion euro investim. E bërë nga banka gjermane për zhvillim. And the road which goes to Shishtavet has been invested from the German bank, which is 28 million euro. Edhe rruga që të shkoli sot të bashkimi, për para shkoje për një orë, tani shkoj për 20 minuta lartë. Është një unazë veriu që i them. Same place where we're going to go now. Before was we used to go for 2 hours, now we can go in 20 minutes. A ka shumë mbi kushtet, domethënë që Kukës të ketë investime, kjo është gjithë. So what I'm saying is that now is the time which we are ready for investments. Domethënë vetëm në mënyrë sporadike, vetëm në mënyrë sporadike kanë ardhur mbi 20,000 turistë në Kukës, në mënyrë sporadike të paorganizuar. Turizëm malor. In Kukës, just for the last year, has been coming like 20,000 tourists, but not organized from the agency, so they come themselves without the right structure. Kështu që turizmi malor është një pikë shumë e fortë, energjia është një pikë shumë e fortë, dhe nuk e di eksperiencën tuaj si kompani, por këto dy pika, dhe patjetër që uji, dhe Kukës është një ndër zonat që ka një burim me ujë, domethënë në gjithë anët, domethënë me ujë, dhe burimet e ujit nuk është se kanë shumë interes, ka shumë kompani që kanë kërkesa. Por duke qenë që ka qenë plani i ri i rregullues i pa bër, kanë ngecur pak gjëra. Tash i do fillojnë një tourism at the water. And I wish I just said that tourism at the water is one of the points in tourism at the water, you know, the points which is Kukës now is getting ready and is of most of the best places to invest on this three points which we are talking. Kukësi është një ndër vendet që ka kriminalitetin më të ulët në gjithë rregullimin e Shqipërisë. Një vend i sigurt. One of the cities which has the lowest crime in the whole Albania. Kjo është shumë e rëndësishme për investitorët. It's very important for the investment people. Pak a shumë kjo është një shumë e vjetë përgjithshme. Nëse ke një pyetje në lidhje, ke gjetur njërin e dorë sepse bashkimi është njëri që answers and he said you have all my support. Bashkimi është njëri që ka bërë gjërat me prova, jo me fjalë. Anything, so we can approve it to you because we are supporting you to any way you want to invest. Ato shfarë ka bërë bashkë me partnerët e huaj do të shikonin në vend kur të shkoni aty. And the other invest which is with the foreign partners we're gonna see because Bashkin was with someone else which invests on their place, so I'm gonna see. He's saying in Albania, he's saying he doesn't talk. Just improve what he can do. Kukësianët janë njerëz shumë mikpritës. Kukësianët janë njerëz mikpritës, si njerëz. Edhe ndaj të huaj, edhe ndaj investitorëve tu. Nuk janë njerëz që nuk e mirë presin i huaj. Është popull i shumë i dashur me njerëz. Kukësian people, they are very welcome to the other people that come to visit or invest in. Like, it's not me, Kansas, Kukësianët. Ka qenë kandidat për shpimin Nobel, për mikpritë dhe për dashamirësin ndaj një situatë që kemi pasur ne dikur me vëllezër kosovar. Kukësi was on the national prime of Nobel prime. No, for when it was the war people for welcome for the people of Kosovo. Që i ka disa pika Kukësi që ndoshta mund duket kështu si qytet, po i ka disa pika që nuk i kanë qytetet e tjera.
books as some poets, which not many people, they have them poets. Se mund shkosh të investosh në një vend, po kur s'ke mikpritje, s'ke dashamirësi, nuk të intereson dhe fitim. You can go and invest somewhere, but you don't have the welcome from the people, I mean, that find the relationship, you can't invest yet. Nuk kemi probleme, nuk kemi probleme e tida. Well, this city, we don't have any this kind of problems. That they can see you are foreign, but you have to invest with your welcome. Questions are going to be given and send them off. Another specific question about something or? No, I mean, there's no question. I just want to find out, I mean, when this will be an investment from individuals to the busking projects. It's not government to government. No. This is not government, but the budget, of course, we just said, you have my support for anything you can hear. Yes, but you do keni bashkimin as a partner, but you keni edhe një avokat këtu në Shqipëri, çdo gjë bëhet me letra, me kontratë. You're going to have a bashkim as a partner, but you're going to have a lawyer. You're going to have a lawyer which is going to look after the paperwork. So, you have the lawyer as well to look after everything. So, everything's going to be. I know he's a very busy man. And what I want to find out, you know the population of Fuchs, how many people do they have in Fuchs? Fuchsi, ka, se s'poj bje gjatë, aktualisht është 59,000 banor. Actually, it's 59,000. 59,000, është i madhë. Si territor, është i tretë në gjithë Shqipërinë, si territor. Është rreth 980 km katror, është territor është në më të mëdhej që ka Shqipëria. As the territory is of the one of the biggest area in Albania. Pas Tiranës është i vetmi vend që ka aeroport. After Tirana is the only place that has aeroport. Yes, është i pikë fort, dhe aeroporti shumë shpejt do hapet. One of the strongest points is this one because the airport very soon is going to be open. Ka doganën më të fuqishme që mund të ketë, domethënë ka disa pika kalimi doganore, domethënë njëri që do të bëjë biznes nuk e gjen kurrë vështirësi. Me kalu, me lëviz, me... We have a few points of import and export, which is... Tani jemi në prindet e ti investimi shumë madhë një kompanije turke, që paka shumë edhe për përflitën e Përmezja, për Skavica, është një zonë që lartë, që është një ndër hidrocentralet më të mëdha që të mund bëhet në Balkan. And is another big company, Turkmen, is going to invest in this area, which is one of the biggest investing in Balkan for the moment. Well, that is a company. 300 megawatt. The 300 mega. Që është energjia e ardhës shumë e nëmën, 300 megawatt për një qytet si Kuksi. Nërkohë që kemi disa hidrocentrale tjetë, nëmën jep një pushtet për gjatë madhë qytetë. And that one of the futures for Kuksi, the 300 megawatt. Atë është investim për qëtë për logaritë që mund shkojë dhe 400 milion euro si investim. And that's going to be up to 400 million euro investment from this company. Dhe janë dy kompanitë më serioze, Sezer dhe Neural Holding. Sezer dhe Neural Holding janë dy kompanitë më serioze. They are most of the serious companies. Që përfaqësojnë rritësin, hotelet më të mëdha, zgjidhjen e hoteleve janë kompani shumë serioze që do vinë të investojnë. Hajde England, England, 8 hours. Apo se dhe re, përshqip, dhe stëmë, mëse bëjë, se s'kon lidhë, o kërën të tyre se jam më përshqip, se ti e biznesmen. Lapsin, të kemë. Së dhe përshqip, dhe të pasurë. Anything else? Because honestly, he's busy. And yeah, thank you very much. Because he did wait an hour out of. Well, I also wanted to say thank you very much for welcoming us. Falenderojmë ty sepse ne jemi të hapur për biznesmen, për investitor. Thank you very much as well. We are welcome and we are open mind for all the investors. Po kam studiuar në Kanada për një 10 vjet dhe më pëlqen shumë një shprehje që kanë turqit kur thonë. Biznesmenet janë si puna e dallëndysheve. Nuk e dija, mund t'ia shpjegosh në anglisht apo në shqiptarisht. We are studying in Turkey and you can see the Turkmen says have an old saying of the Turkey. They say dallëndyshe. The little bird. Është një lloj zogu që kur vjen duhet ta mirëpresësh. Po kur nuk do ta bëhet dëmtove s'të vjen kur, po se mirë pritet. Okay, we're talking about the little birds who going to emigrate for... And if you'll come, they'll go all the time, they'll never come back. Oh, you will. Shkoj shikoj edhe me investitore.
because he had to return back. That's the way how I look at the businessman. I like this person. That's the way how. One more thing, when he said something, mm-hmm. just remember one more thing. Yeah. He said you meet the right person, Bashkim. Yeah, Bashkim. Bashkim is the main person. So Bashkim is very responsible. You can't try yourself. Bashkim is not really. Bashkim is serious. He's serious. His point is. Nuk është njëri që du të folësh, po du të shikosh ti shikosh veprat. Nuk mund të si apo. Nothing to do. Unë kam shumë mik dhe nuk po flas. Because he said I know very good about you guys, but this is the main one. Vimi që shkoj dhe shikoj dhe kryej vet ide. Shikoj investimet që ka bërë pas. You say the investment or invest and you can say you can see yourself, but then you can prove yourself. Just to talk. We talk and we don't do nothing. When we see, we can do something. Okay. Yeah. Oh, thank you very much. Thank you very much again. Thank you for coming. And you wish all of that to much better. The camera that is taking here is an evidence. Kamera kemi evidencë, na kemi treguar dje si shkoj. Ne kemi rregulluar na këtu nëse kena gabuar sen, edhe më dha aty në atje. Ka asnjë problem, mos e merr aty. The senator himself was supposed to be here. Unfortunately, there is a political dialogue going to Congo and in Chad. Senator era pas me arve, po për atë arsye politike marrveshje politike që kanë bërë, nuk ka rritur të ai ka pas zgjedhje, të dashi kanë qenë me zgjedhje, po bën djalë tash. Ti më shqetëton. Unë jo pak është historinë e Kongos edhe So, a politician, he knows about what is going on. Yeah, he said he knows about the Congo politician, he knows about the history of Congo, so you understand all this. We did have a problem, but we passed on our way. Sometimes we have a Ata, komo si ta moro qërën një bërë? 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 Ata, komo si ta moro qërën një bërë?